Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pastroni zorën e trash, hiqni kilogramet e tepërt dhe largoni toksinat me këtë recetë. Zora e trash është organi përgjegjës për eliminimin e të gjitha mbeturinave që trupi nuk ka nevojë. Mbajtja e zorës së trashë të shëndetshme është shumë e rëndësishme në mënyrë që të funksionojë normalisht në nxjerrjen jashtë të toksinave. Nëse funksioni i zorës së trashë nuk është në kushte optimale, mund të grumbullohen toksina të dëmshme, që mund të shkaktojnë probleme të traktit të tretjes, si kapsllëku, sindromi i zorës irrituar, si dhe probleme të tjera me tretjen. Për të mbajtur zorën e trashë të pastër nga toksinat dhe për të lehtësuar problemet e tretjes, nevojitet një detoksifikim i saj. Çfarë e lehtë mund të bëhet edhe në shtëpi. Mjafton të pini këto lëndë detoksifikuese. Përbërësit që u duhen për të recetë janë: gjysmë filxhani me lëng kmove, 2 lugë gjethe me lëng limoni, 1 lugë çaj me lëng xhenxhefili, gjysmë lugë çaj me kripë, gjysmë filxhan me ujë të nxehtë. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Hidhni ujin në një enë dhe vendosni të zgjej dhe derisa të vlojë. Largoni më pas nga zjarri dhe hidheni në një gotë. Shtoni në të kripë dhe e përzjeni. Më pas, hidhni lëngun e mollës, xhenxhefilin dhe lëngun, të cilën mund t'i përzjeni së bashku për të krijuar një pije homogjene. E përdorni këtë pije 3 herë në ditë, në mëngjes me stomakun bosh, në mesditë para vaktit të ngrënjes dhe sërish në pasdite pasi ka kaluar pak nga koha që keni marrë dozën e dytë. Bëjeni këtë të paktën për një ditë ose për një javë. Mos e përdorni këtë lëng nëse jeni me diabet. Konsultohuni me mjekun tuaj nëse jeni shtatzan, vuani nga ndonjë sëmundje ose jeni alergjik ndaj përdorimit të ilaçeve të ndryshme. Zora e trashë është 5 metra e gjatë. Ajo zakonisht prirë të ketë probleme në funksionet e saj dhe gjithmonë duhet t'i kushtojmë shumë vëmendje. Ajo luan një rol të rëndësishëm në jetën tuaj të përditshme dhe për këtë arsye nuk duhet ta injorojmë. Ja disa nga rregullat që nuk duhet t'i anashkaloni për funksionet sa më të mira të zorës suaj në mënyrë që ajo të qëndrojë sa më e shëndetshme. Provoni një lavaz me ujë të kripur. Një studim i vitit 2010 arriti në përfundimin se uji i kripur pastron zorën e trashë. Çdo mëngjes përpara se të konsumoni ushqime, përzieni 2 lugë çaj me krip në një gotë me ujë të vakët. E pini atë sa më shpejt dhe përsëri këtë procedurë e përsërisni në mbrëmje, në mënyrë që të bëni lavash të trupit tuaj me uje të kripur. Çajrat bimor ndihmojnë në përmirësimin e funksioneve të tretëse të zorës së trashë. Ju mund të përfshini në tretjen tuaj më të mirë edhe çajin i cili mund të jetë çaj i jeshil, çaj i gingerit, çaj i lavandrës dhe gjithashtu mund të përfshini edhe çajin e kamomilit. Është e rëndësishme që të përmirësoni edhe ushqimet me fibra dhe të konsumoni ato sa më shpesh. Ju duhet të paktën të konsumoni arrat, fasulet, gjithashtu edhe mjedrat, të cilat janë shumë të pasur me fibër. Pini më shumë ujë për të rregulluar tretjen tuaj. Mungesa e lëngjeve është shkak i zakonshëm i kapsllëkut, kështu që pirja 1.5 deri në 2.7 litër ujë në ditë mund të parandalojë këtë problem që kaplon trupin dhe shëndetin tuaj. Një mënyrë tjetër për të ndihmuar në plotësimin e nevojës tuaj për të marrë lëngjet është përfshirja e frutave dhe perimeve që kanë në përmbajtje të lartë ujit, si që janë kastraveci, kungulli i njom, selinoja, domatet, pjepri dhe luleshtrydhe. Shtoni nisështë në dietën tuaj. Nisështeja rezistente që gjenden në ushqime bimore si patatet, orizi, bishtajoret, bananet jeshile, ndihmojnë në një zorë të shëndetshme, duke rritur mikrofilën e zorëve. Gjithashtu një rishikim i vitit 2013 mbi nisështen rezistente përcaktoi se ato zvogëlojnë rrezikun për sëmundje të zorrës së trashë. Përdorni probiotik bakterie miqësore që mbrojnë zorrën e trashë. Ulëndime sugjerojnë se probiotikët mund të ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve të zorrës së trashë. Këto bakterie të mira ndihmojnë inflamacionin dhe përmirësojnë konsistencën e lëvizjeve të zorrëve. Dy funksionet të shëndetshme të tretjes që kanë të bëjnë me zorrën e trashë. Nivellet e larta të probiotikëve gjenden në ushqimet e fermentuara si kosi grek, uthulla e mollës, djathi e të tjera. Shtoni në dietën tuaj vitaminën C. Kjo vitaminë gjenden më shumë te fruta dhe perimet dhe ju ndihmojnë në pastrimin
e zorës suaj. Prandaj duhet të konsumoni lakër jeshile, brokoli, luleshtrydhe dhe limon. Gjithashtu mund të konsumoni portokall, speca të kuq, kiwi dhe majdanoz, të cilët përmbajnë shumë vitaminën C. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Mund të mendoni se kjo fjali është qesharake, por a kishit menduar ndonjëherë që nëpërmjet jashtëqitjes mund të humbisnit peshë dhe t'i bëni zorët tuaja të trasha të ndihen më të shëndetshme? Por është krejt e kundërta, pasi pastrimi i zorrës së trashë është një mënyrë e shkëlqyer për të humbur në peshë, edhe pse për të përmirësuar florën bakteriale të zorrëve. Lëndët toksike që gjenden në të pengojnë zorrën e trashë të kryejë funksionet e saj kryesore, të thithë pjesët e ushqimeve dhe të hedhë mbeturinat. Ato gjithashtu ndikojnë negativisht në bakteritë e zorrës, duke bërë të vështirë humbjen e peshës. Pra, cila është zgjidhja për këtë problem të zorrës së trashë? Ka disa dhe do t'i listojmë atë në këtë video. Pini më shumë ujë. Kjo pjesë e organizmit tuaj do ujë, shumë më shumë se sa mund ta keni menduar. Pjesa më e madhe e njerëzve vuaj nga dehidratimi, prandaj duhet të pini jo më pak se 2 litra ujë në ditë. Në këtë mënyrë toksinat që ndodhen në zorrën e trashë do ta kenë më të lehtë të largojnë ato nga trupi. Hanë ushqime që përmbajnë fibra. Përveç kumullave, ushqimeve të tjera që përmbajnë fibra janë avokadot, boronicat, fiku, kokosi dhe tjera. Gratë nga mosha 19 deri në 50 vjeç duhet të marrin 25 gram fibër çdo ditë. Përdorni farat e lirit. Farat e lirit shkojnë pothuajse me çdo gjë që ushqeheni. Drithra, me kosë dhe mund të përzihen me çdo lloj ushqimi. Acidet yndyrore në këto fara bëjnë një punë të madhe për të çliruar zorrën e trashë. Ato gjithashtu përmbajnë edhe fibra shumë ushqyese për të përmirësuar tretjen tuaj dhe për të parandaluar problemet që mund t'i kanosin atyre. Zora juaj është e gjatë 5 metra, por sa do e madhe tjetë, në parim duhet t'i kushtoj më shumë vëmëndje deri në momentin që të mos hasin probleme. Zorët tona luajnë një rol shumë të rëndësishëm në jetën tonë të përditshme dhe për këtë arsye nuk duhet t'i injorojmë asnjëherë. Shtoni vitaminën C në dietën tuaj ushqimore për të përmirësuar punën e zorrës suaj. Vitamina C e gjendur në shumë fruta dhe perime mund të ndihmojë në pastrimin e zorrës së trashë, sipas një studimi të viteve 2017. Pini brokoli, luleshtrydhe dhe smoothie limoni për zorrën tuaj për të pasur një shëndet edhe të përgjithshëm më të mirë të ti. Përdorni probiotik, bakteri miqësore që mbrojnë zorrën e trashë. Ulëntime sugjerojnë se probiotikët mund të ndihmojnë në parandalimin dhe trajtimin e sëmundjeve të zorrës së trashë. Këto bakterie të mira ndalojnë inflamacionin dhe përmirësojnë konsistencën e lëvizjeve të zorrëve. Nivelet e larta të probiotikëve gjenden në ushqime të fermentuara si kosi gretë, uthulla e mollës dhe disa lloje të djathit. Konsumoni produkte ushqimore me përmbajtje nisështeje. Nisështeja rezistente që gjenden në ushqime bimore si patatet, orizi, bishtajoret, bananët jeshile dhe kokrat e mbajnë zorrën të shëndetshme duke rritur mikrofilen e zorrëve. Gjithashtu nisështeja rezistente zvogëlon rrezikun e sëmundjeve të zorrës së trashë. Pini më shumë ujë për të rregulluar tretjen. Konsumimi i të paktën lëngjeve është një shkak i zakonshëm i kapshllëkut. Që pirja e ujit në ditë mund të parandalojë këtë problem. Një mënyrë tjetër për të ndihmuar në plotësimin e nevojave tuaja për marrjen e lëngjeve është përfshirja e frutave dhe perimeve që kanë një përmbajtje të lartë të ujit. Është e rëndësishme të keni një dietë të mirë ushqimore në mënyrë që të përmirësoni edhe sistemin tuaj tretës. Duke pastruar sistemin tuaj të tretjes nga toksinat e padëshiruara, ju do të ndjeni më mirë në vetëm një ditë. Zora e trashë është një kontribut shumë i madh i organizmit dhe mekanizmave dhe fekaleve. Për këtë arsye do ju sjellim një recetë që do ju ndihmojë të pastroni zorrën e trashë edhe ndërkaq. Do ju bëj që të humbisni peshë. Përbërësit që duhen janë: gjysmë filxhan lëng modhe, 2 lugë gjethe me lëng limoni, 1 lugë çaj me lëng organik xhenxhefili, gjysmë lugë çaj me kripdeti ose krip himalaje, 1 filxhan me ujë të vakët. Kombinoni të gjitha përbërësit në një enë dhe i trazoni mirë. E pini çdo mëngjes një gotë nga kjo me stomakun bosh. Dy gota të mëdha duhet të konsumohen në mbrëmje rreth orës 6-7 pasdites. Nuk rekomandohet që të konsumohen nga grashta xhana, edhe për ata që vuajnë nga diabeti, pasi mund të shkaktojë komplikacione në shëndetin e tyre.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.